Narambuje delegacioni kosovare pranoi marveshin pasi kishte kontribuar direkt në përmbajtjen e saj dhe pasi ishin siguruar se në marveshje do të përfshihej drejta e referendumit popullor 3 vite pas nënshkrimit, kurse në Vjen ata ishin kategorik në kërkesën për pavarësitë Kosovës dhe vetëm pasi u siguruan që kërkesa do të përfshihej në plan, pranuan pakon e Altisarit. Megjithatë, një grup njerëzish të zhurmshëm, të paditur dhe mashtrues, thonin se nuk është e mundur që kërkesat dhe aspiratat e Kosovës të përfshiheshin në negociata, sepse vetë procesi negociator që kishte pavarësinë si kërkesë maksimale do të përfundonte me mbrapsje nga qëndrimi fillestar. Përjedhoi Kosova duhet të largohej nga negociatat sepse pavarësia në paket nuk vjen. Sipas këtij interpretimi të dobët, të përçudnuar dhe të poshtër, Kosova do të mbetej vetëm rajon autonom në Serbi. Ajo që ndodhi më pas thjesht demontoi çdo premisë të vetëvendosjes. Kosova u bë pavarur edhe duke negociuar, sepse ishte aftë dhe vendosur që të vendoste vetë për përmbajtjen e marrëveshjes. Kështu lëvizja vetëvendosje mbeti edhe pa kauzë. Kjo është arsye kryesore pse Albin Kurti më pas u kap pas kauzës së re të bashkimit kombëtar. Në thelb të konceptit vetëvendosje qëndron ideja e një njeriu që duhet vendosë vetë për vete. E megjithatë, partia që mbart këtë emër, deri më tani jo vetëm që fatin e Kosovës po e vendos bashkë me të tjerët, por e ka përjashtuar veten nga procesi etik i negocimit. Kosova jo vetëm që nuk ka negocuar për draft statutin e asociacionit, por e ka pranuar atë të gatshëm të stilit mere ose lëre. Kështu ka pranuar dhe planin franco-gjerman, për të cilin Albin Kurti personalisht ka deklaruar se nuk ka gisht në hartimin e tij. Kurse me pranimin e planit franco-gjerman në 97, Kurti është pajtuar që Kosova dhe Serbia bashkërisht të bëjnë asociacionin. Sot slogani vetëvendosje është vetëm një lëvozhgë që mbështjell një grumbull njerëzish që kanë heqë dorë nga çdo impuls i ruajtjes së pavarësisë individuale, kolektive dhe shtetërore. Ky është pozicioni i robit, i sklavit dhe një partie që ka hequr dorë nga çdo formë dinjitetit dhe integritetit njerëzor. Ky është niveli më i lartë i nënshtrimit, i poshtërimit dhe shkeljes më brutale të vullnetit politik të Kosovës. Nuk ka shumë shembuj nga jeta ku gjen fuqi më të madhe shpresë urtësia e Nietzsche's, ku shikon humnerën dhe ajo të shikon ty. Në kundërshtit të plot me të vërtetën, Albin Kurti për një kote gjatë ka deklaruar se me Hashim Thaçin, Kosova po mbytet në greminën e skëtërshme të azgjësimit. Sot me Kurtin kryeministër, kjo u bë për një mend realitet. Albin Kurti është bërë mishërimi real i umnerës që nuk ekzistoi, por që ai është piki për të krijuar ankth dhe frikë kolektive. Dhe sot e drejta e Kosovës për të vendosur për vete është hedhur në fund të kësaj umnere që është reale. Në të po flaken një nga një të gjitha arritjet e deritanishme dhe përplasja e tyre kumbon në veshët tanë. Po që rëndë si ka kjo për Albin Kurtin kur tani, ai nga maja e pushtetit, kujton me nihilizm dhe pa nostalgji bro arritjet e dikurshme, roft vetëvendosje. Dje në parlament, ai nuk të duhej t'i kishte zvendësuar ato bro arritje me të qeshurat cinike të burokratit, për të cilin thonë se në Bruxelles, ka firmosur edhe mandilen që i kishte vendosur kamarieri në tavolinën e bukës. E po kështu e ka kujtesa muskulare, që është një formë e kujtesës që motorizon trurin përmes përsëritjes së veprimeve të njëjta. Kur një lëvizje përsëritet shpesh me kalimin e kohës, truri krijon një kujtesë afatgjatë të muskujve për ta kryer atë detyrë në mënyrë të pavetdijshme. Në këtë mënyrë, kur mësohesh të nënshkruash gjëra pa negociuar, nënshkruan çdo gjë që të del përpara, edhe mbulesën e tavolinës. Një proverb thotë, kur mendon se je çekan, çdo gjë të duket si gozhd. Albin Kurti sot është bërë si një laps që nuk i reziston as presionit më të vogël për të nënshkruar çfarëdo që i serviret përpara. Në fakt, aty gjen shprehjen më vitale të ekzistencës së tij, si laps në duart e atyre që vendosin fatin e Kosovës pa e pyetur Kosovën.